Braho Brahu nga fshati e rindi njësis administrative lungërit e bashkis Gjirokastër është plot 71 vjeqë. A i mësoj që prej një moshe fare të re, mënyrën e nëzjere së rakes nga baba e ti, dhe që atërë nuk e kalëm pasdore, traditën e nëzjere së kësaj pije tradicionale në mënyrë artizanale. 71 vjeqari nga të regonë sot se cili është sekreti nëzjere së rakes dhe proceset që duhet të ndiqen. Kjo është traditë e vjetër, e hershme. Filoj Gërkazan, 2-3 në ditë, sa mundim. Sa mundim. Vajdoj 2-3 ditë, mbaroj Irakin edhe... I sajt i kazan është kjo që nëzini? Kjo është i, i pari akome, kanë dhe kjo në gjashtë mëgjezit që i pari. Rëth orës 12 një, kjo i kazan mbaron. Sali thot se tradita e nëzirje së rakisë duhet të ruhet edhe nga brezat e rinjë, të rinjë të shprejeta i duhet të tregojnë më shumë interes për ta mësuar këtë proces. Është për mua është e letë e me knajsi, s'ka punë si e këtu. Për të rritë e kanë shumë të vështirë, shumë të vështirë e kanë. Shumë se bëndë, rralë në njëri mund të abetë, shumë rralë. Kjo pije tradicionale përdoret nga banorot e erindi tashmë jo vetëm për mjësafirët, por edhe për mikpritjen e turistve të huaj në mënyrë që ata të njëhen me traditat e vendit.